Ndërkohë që sezoni veror i turizmit është drejt përfundimit, specialistët e këtij sektori në Shkodër shprehen për një sezon të varfër me numër të ulët të pushuesve krahasuar në vitet e mëparshme. Dhe kjo sipas tyre jo vetëm për shkak të pandemisë dhe masave kufizuese për parandalimin e përhapjes së COVID-19-s. Bregdeti i Velipojës me gjatësi prej më shumë se 10 kilometrash është një nga destinacionet e rëndësishme për pushuesit vendasë të huaj. Por specialisti i sektorit të turizmit Gentian Mema thotë se në zvoglimin e numrit të pushuesve në Velipoj, përveç pandemisë kanë ndikuar edhe faktorë të tjerë. Një sezon goxha i varfër me shumë pak frekuentim, sigur një mos pjaftohet edhe kriza e COVID-19 ushtuar edhe disa faktorë të tjerë që unë besoj se kanë ndikuar mjaft negativisht në frekuentimin e zonës së Velipojës. Mund përmendim këtu prishjet në atëherë kur do të fillohet sezoni me datë 11-12 qershor, konfrontimet me bizneseve me policinë nuk janë një imazh as pak i këndshëm. Më pas taksa e lartë që u vendos për sa i përket menaxhimit të stacioneve të plazhit, që e qote kontratat për biznese që operojnë në atë zonë, qote deri në gjysmën e mundurit. Specialisti Mema thotë se megjithëse në Velipoj ka ende pushues, që nga data 1 shtator atje është mbyllur qendra shëndetësore, një tjetër mas kjo që po frenon ardhjën e pushuesve. Kjo situasi pas specialistit Mema do të reflektohet edhe në të ardhurat e bizneseve dhe të vetë bashkisë së Shkodrës. Sigurisht që ka ndikim në të ardhurat e bashkisë, sepse bizneset kanë punuar më pak, taksa fjetjes në hotel sigurisht që mblidhet më pak, të ardhurat e bizneseve janë reduktuar, dhe gjithashtu ju e dini është falur edhe taksa për bizneset për një periudhë të caktuar dhe të gjitha këto kanë ndikuar sigurisht edhe në të ardhurat e bashkisë Shkodër. Por pandemia ka goditur edhe turizmi malor në veri të Shqipërisë, zonë kjo e njohur për qendrat turistike malore. Malësia Malle me Alpet e saj ka të paktën 5 qendra të turizmit malor, duke nisur nga Vermoshi, Lëpusha, Razma, Boga dhe Reqi, ku vitet e fundit janë realizuar investime të rëndësishme si në infrastrukturë, ashtu edhe në ngritjen e bujtinave. Por specialisti i sektorit të turizmit, Eristion Smakaj, thotë se edhe në Malci të Madhe, numri vizitorëve këtë sezon veror ishte më i ulët krahasim me vitet e tjera. Pandemia ka pasur ndikimin e vet sepse është një problem global, jo vetëm në nivel lokal dhe shtetëror. Ka pasur një ndikim në reduktim, një reduktim i dukshëm i turistëve. Ne kemi një diaspor shumë të madhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo situatë si në çdo vend tjetër ka ndikuar në reduktimin e edhe vetë emigrantëve shqiptarë të vinë në adeun e tyre. Për shkak të pandemisë dhe masave kufizuese, në Malci të Madhe gjatë muajit gusht u anuluan edhe disa evente të rëndësishme kulturore që çdo vit mbledhin vizitorë të shumë të vendasve të huaj, sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte një vendim shumë i dhimbshëm sepse për ne Logu i Bieshëve është një event shumë i vjetër, është një event shekullor shumë i rëndësishëm që njihet në mbar vendin dhe si pasojë e situatës ne u detyruam të anulonim. Ishte një vendim i vështirë, por ne gjithë dimë se duhet të respektojmë masat anti-Covid dhe në një event të tillë ishte pamundur të respektoheshin masat anti-Covid. Ndërkohë specialistët e sektorit të turizmit shprehen se situata e pandemisë me pasojat e saj kanë nxitur pushuesit që të kërkojnë destinacione të reja turistike larg zhurmave dhe grumullimeve masive. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pllumb Sulo.